Sonic. Aktualisht jam në vendinjën tem Gjakov, sa të kena vendos me vizatu këtë figurë. Shpanjë bab, po ku kena me vizatu, qysh kena me vizatu dhe gjithë shka tjetër? E kuptojnë, vazhdemë. Ky djalosh nuk është frizer i zakonshëm. Veqa pas ke njës punë, sa? O, kroni, po, janisa. Qa po bujna, shpanjë bab, a? E bujna, dhe së në gjobin, pa problem. Sa minuta di merë ku? Paj, më varët, nuk ka dhe vizatimi i pështirë, së mundet me në marë shumë ko, 20 minuta maksimumi. Cëla periuda ose procedura ma e pështire punës të? Periuda ma e pështire punës është vizatimi. Vizatimi me lafës si që përshirët ka përfundu, ta është vazhdojmë me brisk edhe ja realizohen të amansë për ndërbobin që ka duhet. Mu ka përqyri si të mësë edhe vizatimi shumë, këmë vizatu shumë, gjithmonë këmë pas qef edhe vizatimin, edhe frizerin, për që atë shkak ku më ndos me buart edhe në flok. Pse jo? Me raste, puna nuk shkon si pas planit. Ka ndodhë shumë raste. Ka ndodhë këtë raste, se normal askush në botë nuk është lej dishëm, po pe gabimeve mësojmë, normal. E bëj vizatimin me laps, vazhdoj me brisk ose me makinë, edhe në fund vjen shkolla ngjyrosjes. Sa është cilën fazë në atë? Sa është në shkolla në dytë, fazën e dytë. Pas afro 20 minutash, gjithçka fillon të marr formë. Tash, shtu ko me qenë, si që shlip. Ka gjallë, tre gana për fund, kojna i kështë preferu me bojë s'to frizura, ko që bënë mas shumë ti? Mas shumë ti i bojnë këta tret, i preferoj kur dojnë, mirë se vinë, dhe me i gacim për gjithë shka. Përves trive, po më ishë me bojnë një flamur për ljumë Kosova, ose shëtë një janë? Gjithmonë, gjithmonë.